Ditën e hënë, në datën 3 korrik, kadastra nuk është më e aksesueshme për publikun dhe për askën tjetër. Pse? Sepse askush brenda kadastrit nuk do mundet dot t'ju përgjigjet. Asnjë nga miqt e miqve që keni futur në kadastr. Asnjë nga ata të cilët janë futur në kadastr se me demek kanë dhënë jetën për Partinë Socialiste, nuk do ju përgjigjet dot. Nga e hëna tre korrik, kadastra do të jetë një makineri digjitale. Dhe punojësit aty brenda, të cilët një pjesë e them me shumë kënaqësi kanë filluar të kërkojnë të largohen, se nuk kanë më asnjë mundësi të bëjnë asgjë tjetër përveç se të bëjnë punën e tyre përpara një kompjuteri, nuk e devijojnë dot në asnjë drejtim sipas dëshirës. Nga ëna tregorik nga kadastër nuk mund të ketë më zgjidh ti se kujt do t'i shërbesh, nuk e zgjidh dot. Punojësi i kadastrës në Shkodër do të ketë përpara një kompjuter si t'i nxjerrë algoritmi raste për trajtuar për një pronë në Delvin. Kadastra është një dritare përmes i Albanis. Kaq. Aty bëhen aplikimet, aty merren përgjigjet, aty vjen dokumenti me vulën elektronike, me nënshkrimin elektronik, i pa manipulueshëm, i pa tjetërsueshëm.